edhe unë i kam tregu kësaj zojës, i kam thonë unë do të bëj publik, i kam thonë se që i ligun ti me tjesën ti me nuk e hap dot, jo ti pas një, se normal që s'mune t'ja jo pas kusht të hajt tjesën ti me, edhe i kam thonë, mos i ditë i ditë në tyja do të takohemi se zbonë, edhe do të takohemi. Kjo është historia Elvisës, emigrantja shqiptare në Gjermani e cila ka rënë prej një mashtrimi nga një shtetase maqedonase. Kjo e fundit, identifikuar si Teuta, i premtoj se do t'i bënte letrat e të ëmës në këmbim të 3200 eurove. Pas i ka marrë lekët, Teuta nuk është përgjigjur më. Elvisa, përshëndetje, cili është problemi juaj? Problemi im është shkëzë, do më thonë, do në Gjermani për momentin, edhe po për pajisë me dokumenta, edhe doja që të bëja mami të më thonë e vizë. Që të vizë që të vinë të njëshëm edhe të ikte të njëshëm që përri. Edhe një përkën këtu në Gjermani, më së gjërë këtë femër, që ta kjo ta i bë vizat kroate, të janë e, normalit të shumë. Kjo gruja është Macedoni, të uta Tahiri. Kjo më parë ju ka po që atjeve, që do më thonë, kanë thonë që ne i ka po. Edhe unë besova, më thonë, se tashe, ku e di që një person ka po diqka, të unë hasë të bëjë edhe këtë gjohë, të më për mu. Mirë po, do më thonë, u bë pagesë gjysë të shmumbi e, se kjo kërpaj 3.000 euro. U bë pagesë gjysë, i thash, dhe uti, i thash, lutëm, i thash, a ka mundësi, i thash, tashe i filmë për shëtuar, normal. Kjo pagesë është po, do më thonë, i keme data, shtë gjohë, si kam dërgu në letër. Edhe kjo zoja dhe më thonë, jo po këte, jo po ane, jo po duhet komplet pagesa, ishte dhe më thonë puna se, të shime vërtet në jemi këtu, po dhe ne lek nuk punëm i gjeta shkollajse, po punojmë për ato lek. Kam kontaktu dhe më thonë gjatë gjithë dhe biles mujnë e kalumë, kjo zoja më ka thonë mu, visi ka dalë mami takimi, du të më shku filan vend, do të qelun kontratën, këte ane, nuk solle as i gjohë. Dokumentat për këtë doje që ti bëje? Unë i dësha për mamin, pasi unë e vllai jemi këtu, jetojmë këtu, punojmë këtu. Jemi në tregu këtu. Edhe unë i dësha për mamin, që mamit bitë të më thonë të jetojtë më shumë me ne, jo 3 muaj, po 3 më shumë se 3 muaj. Kishte mundësi për shembull 3 më shumë. Edhe unë të më thonë zdo gjë, po bësha pagesën e duhur. Toja nuk është për shembull që më ka mashtru mund, vetëm unë mund të ketë mashtru shumë. Çfarë mesazhi keni për qytetarët që bien prej këtyre mashtrimeve? Që mos kjo besojnë ma këtë në gjonave, pavarësisht në shkaje, mos shojnë lek, do më thonë pa pas diçka të sigurt, pavarësisht unë i kam çdo gjo me dokument, a kupton, leku jem nuk kundë, po janë bo shumë, do më thonë, janë bo shumë tilë, e shumë që janë shtu te mase këto gjona dhe mu së përqepar kjo gjo, se çdo gjo po fitot me djesë, me mund, nuk është do më thonë që ne jemi këte edhe po na i falin të hollat njerëzit, po punojmë që ti fitojmë ato lekë.